Pas më shumë se 48 vjetësh, këtë të dielur i mbajt mesha në kishën Shën e Premtes, e cila hapi për besimtarët e zonës dhe jo vetëm dyert sot. Kisha e Shën e Premtes, e cila ndodhet në zonën e Divjakës në Lushnjë, në fshatin me të njëjtin emër, u rindërtua nga kontributi vullnetar i banorëve të zonës së Divjakës, fshatit Shën e Premtes dhe besimtarë të shumtë të kësaj zone. Shumë e rëndësishme. Thash që doja që të punohe, të ngel të sot, motër, sa ta kishin breza. Ashtë një prejote që të rrijë përjetësisht. Atë të dëshiroja, me pasion, nuk doja të, si të them, nuk doja që të talia njërzim, të aqë sa do vende, ta kishe njërzimi. Në në shpitrore, si ndjetë një person ku... Shumë i lesuar. Si të mos për kishin, shumë i lesuar. I gjë e shenjt, i gjë e pastër, gjë, si të them. Unë jam banori i këtij fshati, fshati Shën e Premtes. Jam shumë i kënaqur që kjo kishë ndërtohej. Se ne këtë kishë kemi edhe si simbol tan e fshatit, se nga kisha ka marrur emrin edhe fshati. Unë jam shumë i kënaqur radhë parë që kjo objekt mu besuti mua ta ndërtoje, edhe si banor dhe si ndërtues. Në lindi ideja që diçka duhesh bërë, me qenë se kjo frekuentohesh nga të gjithë, edhe menduam qoftë për ujtin, qoftë për këto, se ujti vinte në një vend këtu ishte pa ujë, pa gjë. E menduam, i të përkrahur dhe nga gjithë populli, nga njerëzit dhe nga këto, edhe përfundimi ja kjo si që shifni. Vendi ku aktualisht ngrihet kisha konsiderohet si vend i shenjt, pasi edhe më herët në këtë kodër nga ku duket me sy të lirë qyteza e Divjakës dhe fshatrat përreth fshatit Shën e Premtes, ekzistonte një tjetër kishë. Sipas banorëve të zonës, të cilët kontribuan duke punuar për 3 vite radhazi për ngritjen e strukturës së objektit fetar, tregojnë se kisha ekzistuese u shëm në vitin 1967. Kjo kishë shumë e vjetër edhe e shprishur në 67-ën, kur erdhi urdhë që të prishet edhe me kontribut rinor gjas me u prish, po me urdhë nga lartë u prish edhe. Por, fshati sot është i shliruar që kjo ndërtuti dhe i herë nga para. Dhe bëhet shumë bukur, edhe për fshatin, edhe për gjithë besimtarët që besojnë në një Zot, se një Zot është për gjithë. Ky ka qenë një manastir, siç tregojnë këta, edhe është shumë i frekuentuar, po thuj se çdo ditë këtu ke njerëz pranishëm, njerëz që edhe kujdesen, edhe nga fshati, edhe nga këto zonat përreth. Njëri prej personave i cili në vitin 1967 ishte një prej atyre që dhunuan kishën ekzistuese, shprehet i penduar për veprimin e papërgjeshëm dhe thekson se ishte mëkati i vetëm i jetës së tij disa dhjetra vjeçare. Që nga momenti ku vuri dorë së bashku me një grup shokësh të tij mbi objektin fetar i cili përkon rreth 48 vjet më parë, bashkim Gega pohon se ka kaluar momente të këqija shpirtërore. Por tani, me ndërtimin e kësaj kishe, ai është shumë i lumtur dhe në një farë mënyre i falur për mëkatin e kryer vite më parë. Mbet tjefi njerë që fshatit ju rriti që kemri me ndërtimin e kësaj kishe, sepse ne kemi pasur të kishë. Që ka ndodhur me këtë kishë? Që ka ndodhur me këtë kishë? Si gjitha kishat e tjera. Unë jam një ndër ata, në 67-ën, kam qenë nga të parët që kam prishur të kishë. Që ka kontribuar për të prishur? Të thash, jam nga të parët për prishin e kësaj kishë. Si ka ndodhur, në të rëgatë i qka? Organizata derinis me atë frym partije që kishim në atë kohë, në i tabel në kurris e erdhëm tu, shtyëm derën, prishim, poqëm ikonat, prishim gjithë shka që a gjetëm, ca i morëm e vete që më ndaj poshtë për magazina që i bëm stala derësh. Dhe ty është një frym që u përson të Shqiprin, jo këtu. Dhe të vetë me ndje që kam bërë keqë, në tërë jetën time, po vete 65 vjeqë, kam berë vetëm këtë që kam vendorë, kam prishur kishën. Përveç të merëve që jo ngrije, jo shkrije, jo... Po ishe i detyruar, s'kishtë rrugë të dytë. Unë vuradore, prisha. Dhe gjatë gjithë kësaj kohë kam menduar si do arri që të ndërtoj të kishë. Mesha e parë pas 28 vitesh u drejtua nga ikonom stafovor atë Terjo Gjoka dhe atë Pandeli Sota të cilët u shprehen te të kënaqur për praninë e objektit fetar dhe falendëruan të gjithë persona që kontribuan për ndërtimin e kishës Shën e Premtes. Fillimet e hapjes së kësaj kishe të re kanë pothuajse gati 2 vjet, kur ne ishim këtu ishte edhe vetë mitropoliti i Beratit Im Zoti Ignati, i cili erdhi bekoi gurin e parë të themelit të kësaj kishe, ku krye dhe shërbesa e azmës dhe u bekuan themelet e kësaj kishe të re.
me kontributin, ndimin e Zotit Aqele, që ishte një nga nismëtarët, bashkë me Zotin Josif, edhe shumë të tjerë që kanë kontribuar këtu. Dhe kjo ka 2 vjet, si thash, 2 vjet që ka filluar, edhe vazhdon deri ditën e sotme që erdhi ora që u bë mundur që ne të meshojmë brenda në këtë kishë të re. Fal. Kjo ishte mesha e parë. Kjo ishte mesha e parë që kryhet në trullin e kishës së Shën e Premtes, sepse këtu ka qenë një kishë. Para viteve 67 këtu ka ekzistuar një kishë e cila e urunua nga sistemi dhe sot erdhi ora e Zotit që ne të kryejmë liturgjinë hyjnore në këtë ndërtesë të bukur të shkëlqyer që kanë bërë besimtarët, kontribuesit dhe dhurusit e kësaj kishe. Edhe Jevsia Ignati në fjalimin e parë që mbajti me ajazmon që bëri në këtë kishë, në vend, tha hapi një kishe të re, dekonisë nga pyetja që i bët juve atë ikonomit. Hapja një kishe të re, do thot, mbyllja një burgu. Edhe ne për këtë jemi te për të gëzur për hapjen kësaj kishe, si që thash edhe me para, në të pak predikim që bëm, thamë që merite veçantë ka këj fshati këtu që e rujti këtë pronësin e kësaj kishe para 67-ës, se në shumë vëndet e tjera nuk janë rujtur dhe s'kemi ku t'i gjejmë atë troje, edhe është një fshati e mandë njëjtin emër, Shën e Premtes, edhe për këtë ka dhenë një kontribut shumë të veçantë edhe fshati, edhe personalitetet që ishin në të komunë. Njëkohësisht, në këtë festën e Shën e Premtes, është një fis divjak, fis i gorrenjve, që ata e kanë shenjtorën e tyre. Që e festojnë. Që e festojnë të, edhe ata u mobilizuan të gjithë, edhe me kontributet e tyre, ku peshën kryesore këtu e pati Arhile Gorreja dhe Josip Gorreja. Sot vetëm falenderime, falenderime dhe falenderime dhe minjohje, duke filluar që nga arkitektja, projektusja, që ishte aja e fillimit të punimeve të kësaj kishe, edhe deri te kontribuesit dhe dhurusit, si që është Zotë Arkile, Zotë Josif, edhe të gjithë të tjerët që ndihmuan ndashme me ndime, kush me diçka të vogël, por peshën kryesore që ishte me mbajtën këta. Dhe bëfshin gjithmonë gjëra të mira dhe Zotit i bekoj një jetë tjetëve. Fatin për t'u pagëzuar i pari në kishën e sapo ndërtuar e pati djaloshi Arlind Gorreja, i cili lidhi pakt me Krishtin se do të bëhet një person i denj për shoqërinë moderne duke u përpjekur për të mos mëkatuar kurrë. Mesha e dielës që për këtë kishë të re ishte e para zgjati rreth 3 orë ndërsa morën pjesë banor të zonës së Divjakës, në Lushnjës, Durrësit si dhe vende të tjera të Shqipërisë dhe shumë persona që kontribuan për ndërtimin e kësaj kishe. Kjo e fundit me një formë arkitekturore të shkëlqyer e cila jep një pamje të mrekullueshme kodrës së fshatit Shën e Premte nga ku shihet qartë gjithë zona e Divjakës.